e trisht. Gjendet i vdekur në moshën 33 vjeç, burri aktores e njohur, zbardhen detajet si ndodhi tragjedia. William Friend, bashkëshorti i aktores Bevina Prince, ka ndruar jetë në moshën 33 vjeç. Sipas mediave të huaja, ai ishte gjetur i vdekur në një vark. Tragjedia ndodhi teksa rufeja goditi varkën e tij pranë ishullit Mason Boro afër shtëpisë së tij në Karolinën e Veriut. Bevina dhe William martuan në vitin 2016, gjatë pandemisë, u zhvendosën afër prindërve të tyre, pasi ajo u largua nga aktrimi, ata hapën një palestër së bashku në vitin 2019.